E, luja vlo, he. A erdha? Gjithë këtë sofër e pas ke shtru. E shtrova dhe, dhe të në më bukë shtu në rreze. A ke porosit bukën a? Po pret me ta pru naj kush a? Po, gruja më në është. Po a? Po që ka marrë grunën, e, veç për qëtë punë. Po, një me e poshtu gatu ish gruja jute. Po, po ne e Dhe porositi, këtu i kish durt mbro. në telefon e porositi unë. Po. Start mërzi. Në staran. Po, po dhe. Po leve vëllo se s'ki cent xhep ma zi se one. Ku e ki grun, tu gatu? Që gruja që tu, bëj kryti, e që. A, kryti, thash me sot të bo bok. Në rreze. Thash me sot të bo bok. Se u lodh prom e u kon në shopping, u ko prom e ta dul pak mu... A, ta ka marrë ronën. A? A, po të shkon në shopping. A po të shkon të nona pa vetë. E ja me pa më vezë guza kërkon. E rrehi e këputi me bo më ma bo që po ta bën. Si. Po. Të punor për më mshti mu me to, ha? E, Hajtë guzësh, hajtë pëshja. qa? Shka një do kështu, e një Se nua na që. do mëre, na gjithë bashkë në mëri, dhe që tash kem bërë, dolëm pak në dill që të dhe, bëjnë me hongër bukë. As po më thërë mu për me hongra. Ha? Dhe so ka i blejta të ftafë që të ora, pa në shka më në e qitë. Jo, më shka jone që gruja shkon. Ja, gjëna, më se ja prishtë që lokë. Jo, mëre. Nëse kem zanot me ja Po, e gru. prishtë që lokë ngrohe. A për shka më pru, që ta suka, a kena na këtë për shkora? Hajt, hajt, te on, te on, te on shka merë. Jo, më që, që Valla pi bërtet, e vlo që si vllave kur të kish. Jo, mëre, këta kam A ke rrema frek? Këta kam malësore, jo, mëre, s'ka nevoja, veç budalla rret. Po, a? Po. Njëri mesh me, merret vesh me fjalë. E, luja akademik, he. E, që të merr me unë, Çfarë shko, vllavi? s'kry pa lidhje. Po mirë dhe veç pjavë që do soka edhe po dal, se më kanë hetu të shkru non stop me ty. Prit një 5 minuta që ato. Hajde. Hajde, tong njëherë. Tong, tong, mësë më lajmëro njëherë. O, kry, hajde. Ja, la po të nga gruja shaj e pallat kuft. Normal me, që së më kanë. A, dhe për grusë e velloj. Ju boft mirë. Po, faleminderit. O, të rrit nera, baldësk. Veç ju boft mirë. Qysh jene, qa po bane? Që e vallahi, kur gjo dula me po bogjën pak. Mirë e ke bo. Së më parri pa tomo. Jesë më rënë. Që çfarë llove, bogje, tana i kena bash tash. Po. Shajp, Ha. po shkoj dej te ke plaka, veç pak, po shkoj për këqyra ka hongër, ka pija, i ka pi ilaçe ta. Valla lodhëm kimi që të ploken. Pse? Po qysh të lodhe? Valla, ti me konë me këqyrë të nonën tonë, ose nonën teme, me që të... Unë nonën me që ta teme kam gjykën këqyrë. plok. Nonën e vetë e ka këqyrë ballë shaj. Po, edhe vjerën kur Hajde. vjen pe spitalit ka na me këqyr, po po shkoj për këqyre një herë qatë plakë se gjëna, a ka hongër, a ka pija. U bë gru se po më shten me atë djallë të sojna në probleme, më thet e ai gruaja jote, më kështu veç më nxjerr probleme. Je, je, Po, ty i bën e ki për probleme të heq, po ti je njeri pa zemër. Ty s'tanin heq, ti as nonën tonë se ke këqyrë. E ti më vëlla, ku pi gjon ti këtë farë plakash? Ku pi gjon ti? Po nëse gjeta ve shaj, Jo vëllai ti, kjo e ka gjetë, e po. A me lanë tash, shka mi bo shaj? kështu hini krejt ka kemi këtu boj, krejt. Beri, beri kqyrëm na qëtu. Hini ran, shtëpi në shtëpi hini. Po gjynave shaj, Qa mi bo mëre? nuk po muj me lanë ve shaj. Djem ti ko? Ai djali ti ca anë ca kohë që më ker të poshtë për pjesë, pse s'ka të nona vet? Allah edhe me ja kthy shpinën s'po muj. E atë djali e kom po e ke qitë nonën tonë e ke përzon shaj. A ki non ti? A ki na atë lidh ndaj sen? Jo. A një çka? Në qa po thu mos mi qu boka? Po veç me të zoj ai vllovi, Ne të më zenë, s'ko shka me bo. thët ai vllovi. A monet po me shkon myt. atje. S'ko shka me bo hiq. I qa hunë pak shka. Unë s'po shkoj mi bo kur gjo, bok piqej. Shka këqyre, mëse vetë për shaipin Po, ti, po shkoj, po shkoj për këqyre se kjo është njeri pa zemër. A më ki mu burr, a Hajt burrem se te burr je, po unë po shkoj për këqyre se unë nuk e di çka puna jote, se më kanë i pa shpirt. I pa shpirt o kë. E që të si një për shka është Po na i presëm be tri jem. Hajt na, edhe mas edhe ka ka ardhë blerime, edhe blerime hanë që të, një 5 minuta për shkoj për këqyre dhe po vi. Bile, bile pja doj edhe pak dë buk, edhe asojna, me që atar shpja që edhe dë buk. Veç me mu bonu më pos ndaj problem, dije mirë me mu. Problemeve të... S'ka kur farë Te probleme. plaka po shkoj, problem. Po, te plaka po shkoj. U e di ky që s'ka problem, po ky është njeri pa zemër. Ti je shumë njeri interesant. Po pse vërlloshka po të bën me shku ditë te plaka? Shkojnë krejt katunin të të vinë. Veç ti je shpirt mirë, tjerë si zban këtu me konë. Qërë sa shtëpia janë gjej ran 50 copa janë. E, e na këtu burrat mirë. Edhe mas mrami, më thojnë hajt, se në kërkusha, e hiq më tyne. Po s'pe bëj për kërkanën, po më dhimet Shaip, s'më pja kthej shpinën. A e ku të nëna jote? Ti, më- Po, bre, më konë Kur e Shaip, konë? për ditë shkaj. Ku më për ditë? Që tu po të shohën çdo Po ditë. s'un rri gjithë ditë atë s'lon me nejt. Vallah, çdo orë su po të shohën në Ballkan. Levra mos më shurdha. Mos mos më bën nervoz. Qyre nonën tonë në ballosh, që të, që të ka bon, të ka rrite. Le tash atë temë, hajt. I spelona se të Shko bën këthana e bukën, hajt. Mos na bash. Mu, kritika po m'jep. A jo ardha? Po, që të të prit që s'di so, që shto e kam pak mërzi, me prit. Po ja ki për më mërzi, po të kum kallzu bre bes. He. Qysh he, po më thirë, po më lajmërosh non stop 24 orë, po nuk po më jenë ashtu se unë tash jam martu. Unë këtu vendosi kur më doli, e martu. Që, këtë fëtët këtu i kam. Edhe? Edhe të çmojnë të që duan. Veç e kallzoj Shaipit të shpia këtë unë këtu një kum shit. Këtë që tu shka pëshit për rreth janë të mijat. Jo dha, asnjë, veç më ke rrejt. Kush të ka rrejt? Jo, më konë, jam djalë hasreti, ti i kishe dy vllazni, dy i kishe jashtë, ti ishe në Kosovë këtë. Qatë nanën, qatë plakën që pe kqyrë ti e kishe nanë. Kush ta bërë ty? Që mu krejt i ku marrë informatat, krejt më ka kallzu e plaka. Që me qatë plakën ke fola? Po, vëllai të në gati dy orë kam nej, dy orë kam nej dje në shpi t'juva nej. Ja kum çu ushqimin, kum dhanë me hangër, me pi, dje kena pas me kunatën e me burrë kena çue te spitali. Po shka, boll mirë ako. Po qysh boll mirë u konë? Për marak, ti po më kallzon mu për ditë çka e kqyri. Vallaj nuk e di, veç na kena marrë, kena hypë në kerr, kena çu në emergjencë, me ilaçe, me buk, me hangër, me pi, me krejt, i kena dhonë dje, e kena çu. Mirë është, Veç ashtu e banë si juve, ti s'ka nevojë me shku te e plaka ish, të kom tregu. Pse po më rren? Ti rre që të? Pse më ke rrejt? Kush të ka rrejt? Ti krejt senet më ke rrejt, çka ke fol deri me sot që sa ku jena konë bashk, kur të vërteta të sakta s'më ke thonë fjalët. Mara ti mos më shurdhe mu, mos më kallzo, të kom thonë të sakta jo, ti del kur të thamë unë edhe u krye ajo punë. Bes nuk muj, se Mon, s'di edhe mirë. tash, unë nuk e di qysh me rrejt mo, Apo që të- tash e rrejta, tash po shkoj te qaja plaka, edhe hangrën furën e erdha për kënina me të kallzu. E ti rren, edhe te plaka, le ti plakën. Nuk e ki kur farë obligimi të më mirë me plakën. More Ti nuk je ardhë fre këtë si një njerëz trës, kur të thamë dol, del, për ndryshe probleme, ki me pas As të mëdhaja. unë, as mu më s'më bo probleme se unë tash e martu, du me kryu familjen edhe kaq. Ani de, unë ja çoj fotot Shaipit edhe tani te marteve dhe ban nerë me plaka. Qështu po të kallzoj? Shko, ma vënd të shkruj, e mos del tani rrezikë. Vëlla, Qëto e kam musha me fotot? rrejt, mirë, mos musha... Rren, rren, vje sonte atë të vend Hajde pe rrej burrin, po është blerimi atë, ato s'unë e rren. Ha do rreje. Hajde sa ta vllazni E që me të bo mu s'morën vesh atë përcjell? unë. S'përcjellin jo, du gjendu pak. Po gjendu vëllojnë veç me me të gjind për dit. Javën e kalume qashtu, dje qashtu, sot qashtu, nesra qashtu, në s'di që me rrejt mo. Mos më filozofa këtu, shko banu gati edhe plokën mos ma përmen mu. Një la na As pëqyna mos ka bukë të, dhe unë i pikqyri. çaj buk asaj. Unë e këqyri. Ti si kur farë përgjegjësie për to. Bili mos ç'të shku atë. Çka s'di me thonë? Hec tash. Unë po shkoj, veç kur të thirr, kur të më thesh, musha me rrejt mirë, mos musha. Rren, S'kam qa me rren. bo, shkon n'shpi e këqyr nanën tone. Hec se di unë e Hajde. këqyri se këqyri. Qak, qak këto. O, bes. Po ku keve, mare? O, djali jam, a pas ke ardha. O, ma mirë mos me ardhëne. Ku ha mami keve? Që të bre pak dola me hek mërzi. A, mërzi të madhe. Qysh je? Hiq ku qysh jam, hiq jam mirë. Pse? Që te, tepër po më ban nervoz. Po qa po të bëj bre në Qashtu po më ban nervoz. Po del enësh në për... Ka tonë të full me njerëzi bakore, ja qem të mjeki, ja am buk, ja 100 ankesa. Jo, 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 vallaj. Veç... Ku keve? Që të, që të, një kojshike ma dha do bukë. Mos të shëtu zatit me qatë kojshike të hamomit, se të ha dreqi. Çka ki këtu? Bukë, picë ma kishin. Edhe bukë po lypa? Po qa me bo, une, qysh me jetue? Me nejt në shpi që ato mrena mos me dol të pështë përpjetë më enë të me na po hurë në për katon. Po po tut na more, une Po shka pi kujna po tut, është se sens gjonë. S'po kam Hajtë, as me me konë të kishë hangër. gjithë të i tash. As me pi, Krejt i kishë të mrena. Vesh tu ka tek mu ankuen. si kam një. Që ma hongre ymrin. Apo më nga diçka djali jem, se e mërzit e jem lodhë qëta shumë. He, çka ki? Apo më qënë të Halil Kastrati. A, ta po s'kanë mush menën për që të? Ish për që të jemi? Jo, jo, atje kam bile venin e mirë. A, po tepër. Ka me ko foli. Rri që ato se miri edhe mos del me këto Me, me ko fol. rri stutna. Rrin vetë që të televiziorin e ki që të lëshu edhe mos më shka nerva ma shumë bile. S'po më ban televizori. Më ka nolë edhe televizori. Me qatë nusën e këshive, mos që të nejtë më kur hiq. Ja, aja shumë ishe mirë. Aja s'ban hiq të se një Jo, me hiq. ta ta se kishin. Aja kërkas është më qëfar ti? Aja po më nimon. Qa një herë të nejtë me tonë tani, kemi nejtë të njëjtën vetë që të. Ja, ja. Që shtë për të kalëzej? Ajo mos me kona jo në desune. Këshia po më nimojnë ka pak qështu. A, Po vjen, shumë gruem nuse e mirësh. ish paraqitet aja që ashtu se senzu mund asoj. Po hjek I një mërzi. këta këshite, këta unë i një më ti. Këta shtin këqyri me të shtin ty për mu. Thuj një ajë zbanet si senës më të këqyrë. Ashta s'njohin ty. Më njohin që të më kanë po në rrugës. Ju vjej në të që jena me kërë të mirë. Ani pro, që më dikon, mos më lek kështu me dik. Kërkon s'po të qej, hin mrena që tash, hin re atë, se unë kam e doli kam 100 punë mi kry. Edhe e që kje ju t'ja puna dhe më qmend, hin që të në shpi edhe u kry puna. Hajt. A më sënë që të në rrugë që del më, me full me njerëz. Bukën e marrën e. Mi që kom është për ankesa, s'let qetë një herë. Mrena me të po. Oj, nënë. E lodhë. Ja, ja, hajde, hajde. Ufa. Oj, nënë, po do të me të bërtit ka herë, po bona nervoze. Se kam lete. Mua po halal. Jo, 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 mos tani. Edhe më po mërzit na shumë, si po të mërzis ty. Shumë pa del në për, në për rrugë, shumë pa ankuesh. e. Në ol pak. Po qa me bo bre, po po tutna, të ja përshe këto ftoft, terë. Po, e jam të të nejtë gati bre une. A u, u ktheva për Gjermanisë ekstra. Po nej me ty, po unë unë me, më kujdes për ty. Po të të muen, me të pru dru, me të pru harq. Të për me që kam letë una? Po natën s'po kërkosh. Hajtë se kam me orë ma shpesh edhe po du pak me investu në shpe. Djali jam, një natë, ka kësi dikush në derë, ka shashtris. Ja, bre, në unë se vesh tu ka duk, se pi hopave ki. I nisha hopat e njerit. Jo, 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 bre, që tu ka duk, se qëfar ti. Ja, Shumë sene që tu po duken. ja, ja. Vallaj pa, po ngëm. Po ta qef me ti morë do dru, me rregullu shpin pak, do harq, po jem shpenzu edhe une. Nuk jam të pos më. E, ti ndukë me ke pos do dukat dikun. Ja, krejt e kom shit, s'ka mo. E, di unë dikun e ki, alo, e. Pa shumë i këshyrë me u, tash të jenë prapë vdekjes, bre. Kom shit e den. Toke, dukate, krejt gjo qa kom pas. A ki me dek, që je në prag vdekjes, që ma kqyrë mirë u, gjo ma dukatin, ti morëm të drunë dhe që që edhe jetojna ma mirë dëtë. Qyre djali jem, një po ta thëm, nuk kam dukat, veç po të kisha, e kisha rujt ata dukat, kur des, me pas unë mallin tem, me ja dhon dikuj, se nashta edhe dhesëm shtëni, po tutna më leni. Me ja jap dikuj dukatin, me s'me jap djalit tanë, që po do me të pru dru, me ta ndrru shpin, e me të pru harq, e me të pru kokra, Gjoma dukatin e mos t'vonu me ma shumë, hajde, ku e ke lënë? Hej, gjoma bre dukatin edhe mos, mos ba fjalë ma shumë. Nëse s'gat këtë farë punë, gjoma dukatin edhe të kry punë. O bir, e di ti se ma ke marrë krejt dukatin, more. Pa çfarë se di unë, ose të kom pas marrë, çfarë keti, e di kalo boba shumë, ki dukat së dushti. O vallaj, munesh me mytë se s'kam. A, s'po të dhim në une, që u ktheva për ty, e po baj për ty, mos më ma jap dukatin ti muan. Më dhimesh, e du, po s'kam. Ka po shihet? S'kam. Ki, qërë, ban diçka gjoje, se ti e kem shef dikon. Me mytë se s'kam. Hej, që be, që be se të kryna punë, gjoma qeta dukat, nuk e qej posht, e kam për ty. Po në gjithë qëta. Pa që shumë unë që ti të më në plos. Dukatin me pos, ti dush me morë shpi tone. Kështu mos me mlonë. Të marrën në shpi e ti plotësoj këtë kushtet në për qata po të për dukatin ama, se e meti edhe një margju. Që sa jam kthy këto? Nuk e di, veç kështu me të lënë vetë, a me nani bre na se keni me dekë edhe ju, si une. O, për qata po du edhe unë mu kthy këto. Me marrë qëta dukatonin, Po, edhe tani i zgjidhëm problemet, marrë ty ato, blejna harq, ja nisi me punuen, edhe zgjidhen problemet, se kem qëtu se edhe kryt të më mluen. që të shpinë e keqe me ndreq, na mund me ndreq, a? Të marrën atje në banesë, A, në banesë. stanin ti për ata. Po ty, Oh. veçon me të një mua ti heqa, ty dukoti shka peru, plokë e mëqme, sens dyn, a mu, mu më zgjidh problem. Si dihet të më vynë i sen. Hiç s'ka shka të vynë. Bashkë kur gja s'ka shka të vynë. Ama mu në moj e ruj, e shfrytëzoj për dobi temen edhe tonën edhe... Vallaj, nuk po moj se s'kam, veç më është me my se s'kam. O e di unë që ki. Po ani, mos më e, po ki me mi që të qera, o s'ka me të qyrë, as kushia s'guxujnë, e kum ndalu morë me të qyrë. As një s'guxen, as ka shpia ju në mjero. Gjoma dukatin. O, nalë veç të kujtuna ku e kom lonë. Ah, Të kujtuna ku e kom lonë. Pret, pret, pret. Uha. ka dhe i të më gjetë. O, bre, birë, po s'po m'bjen men, bre. Ku ani? Po s'po m'bjen men. Që shë këta? Unë qova me hec edhe në mi paf syt, mu që të në herë, ma mirë ma bash. E kape ata dukat, e mere në varë me vetë e shtene. Anite. O, djali, mo, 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 mo. Hec të bre, shka i të disht? Hajde unë në gjumë, hajde unë në gjumë. S'fa unë gjumë? Jo, jo, folëm edhe pak. Nuk kam ma... Edhe pak, o, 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 o. Na të këshyre, kujtuna veç edhe pak. Djallë të kam. Pret. Nuk kam vaktën me prit të ditë, po qërë gjoma që e ki... Na të menaj edhe pak. O, po më duke që t'ja sta kanë që ata të bota, që ata të bota. Që s'di ku është. Ja ti marak jemi shtin te për thella. Na është edhe në bortë është. A gjitha? A, ba, ba. A janë që të kejt? Qëta të fundit. Që të isha në që i ki jenë. Që nuza. Ani mirë. Mirë, super. Dhe ti që të se unë po shkoj pro. A mos del mua në kua në sen tash. Tash vi unë apet e i rregullojnë atë sene. Mos ga bë, me dol mu. Edhe mua në ku. Hajt. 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 O, ha, pranone. Inshallah, ja bën qështu. Mëre zët, po po tutna veç më mashtroj. Në ku, ku për mu. Erë, kjo është riga plak. O, kuku bre për mua. Ma ka lut O, shpirtin, qa më a. ka gjetë bre. O, Shaip bre, kuku për mu qa më ka gjetë. Alo, ke që bo? O, bre Shaip, kuku për mua, bre qa më ka konë. E që ka më të bo nënë, mëne? O, bre Shaip, nuk pe di ti qa më ka konë pore. Ke djali i Prishtinës. Po? Oh, ma mur që ata dukat fundit që e kom pas. O, kuku Oj, bre Loke. për mua, se s'kom me pos buk me hongër. E që kam i bo unë djallit tënë, se ta ka morë S'kom dukatin? me pos i loqe. Me mni mua diçka me mbo. Kuku për mu që më ka kon bre Shaip. Vallaj bre Loke, edhe ti ma ke pru shpirtin të huna. Po jo bre Shaip, po qështu më ka kon. Edhe ma bo shpin karabaj. O, kuku për mua qysh m'ja bo tash. Qa boj, Loke? O, oke, djali i Prishtinës. Ma ka morë krejt dukatin e i bi. Pi kallzoj Shaipit, o kuku për mu bre qa më ka kon. Qa po bërtet të Shaip? Po më Gjithë këtë bërtet ky mue. Thash ti Po, edhe kallzoj. Djali për të ma ka morë dukatin. Unë që kam i bo djallit sojnë, E anë. thash ti mi bërtit kësajna, do të me morë me kadale ma qetë se kjo gjina. A pishe që pas ka dhanë stres presion, çka mi bo kjo? U arë me qa halli me neve? Anë dhe, kur s'mundet ke me qajt hallin me djallit vetën, a me ty e me mu për tana? Me neve se ai nuk ja din vlerën e nanës. Qysh s'ja din? Fjala nanë është shumë e thjeshtë, po ka vlerë të madhe. Oh, ha. Oh, Hajde ulem që të na, ta qes një sak, Oh, ta bre. jepi do buk, e haje, Oh, ta një furim ka dal dale. Oh, ha, bre. Hajde, O, bre, kuku për mue. O, bre, qa më ka gjetë, bre. hajde, hajde, se Ko që me që met tash, pa hongër, ko me met pa pi, ko me met pa ilaçe. Qa bëj kështu? Oh, ha. Oh, ha. Oh, Oh, ha. Kallzon, qa ka ndodhë? Oj, bi, ke ai djali i Prishtinës, edhe më tha, ku e ki edhe do dukat, i thash nuk e kam, nuk e kam, boll i thash, metëm, vrom, bam, po badihova se më dash mi kallzu se më bërtit ke shumë, thash po më rre, edhe i kallzova, ja dhash dukatin e fundit se kom pos, kom e met pa pi, pa hongër, ho kuku bre për mu qa më ka kon bre, më zvet për mue. Qëcu, qëcu vetën, Oh, e na tani ka dal dale, nashta e thirr Shaipi djalin tën e fol pak. E këqyr çka është puna e tina. Po ai më tha se me ma ndreq bre shpin kishe, e me m'ble dru, e me m'ble buk, miell. Po jo më i qëfar s'mi blen, veç me mur dukatin ma mur. Unë po shkoj për ta qes një kafe, edhe që cu është pak, tani flasëm, a bën ashtu? Ani prem pi, se nashta edhe pak ma hek këtë farë stresi, Po, po, mos këtë ki farë dert. mërzie. Qevet, një minutë, unë me një herë po ta bi. O, bre Shaip, ju bona kore. Vallaj bre O, Luke, ku dije. edhe ti, edhe, edhe ju pleq lodh na keni nive. O, ha, bre. Edhe ti djalin tënë për bohur, edhe mu këto për ma bo shpin karabaj. Po Shaip bre, po ai veç po thot qashtu se s'kom sen atje. As kom dru, as kom miell, as kom buk. E qa me bo, a me dekune? I, s'ko, kur si dhimesh djallit tënë, e neve? Oh, s'po di kam ja, majt e shkreta. Vallaj bo qa dush, veç që tu heq mirë s'po m'vjen që po vjen. Qata që e pota, qatë pasonisi e kom posë, e kom rujt, deri tash ma murë. Po ti djalin tënë e ke në gjë, pse edhe unë, pse i kallzeshe që ki dukat? Po se më tha ta ndreqi shpin, ti bëj do kushte të mira, të marrë banis. Po ai të ka mashtru ti, veç të të umet pa para ai, e tash të ka mashtru dhe ta ka marrë se ta dukat, edhe mu ti fshi durt mo. U kry puna jote. Oh, bre, ju bona kore, bre. Po e kore, boll po na ban. Oh, që zoti ju rujt juve, bre, e ju shpërble, bre, me të mira. edhe ju pleq lodh na keni. O, pe di, valloj, po s'po di, bre, kam ja mojt. S'po ba di qa qa me dush. bo. Që ta puna kofën. Jo, Oh, dhe, faleminderit, i bi. A ta mojë që sone? Miro mi këqyr pleqt. Kush mundet? Pse ja? Sevap ban, i këqyr. S'ka me rinin. Ju bona kore i bi. Po Shaipi, herë po thot mirë, herë keq. Jo, jo, unë sen s'thash, veç thash mirë mi këqyr pleqt. Mm. Qa pi thua, Shaip? Vallahi sen, unë veç pi tham mirë mi këqyr pleqt, bën sevap. Ku që s'pi tham unë? E, që ka që po tham. Pije jo. kafën, oj loke, ka dal dale, deri sa të pish ti kafën, e merr vetën pak e qetëson e i çojna hallet bashk. Ka dal dale, mos i jep vetit stres. Bija jem se valloj kurkush s'po m'beson e di ju kum bo kohre. Oj loke, edhe unë kum pas nanën që të oh. kostone. U mu më ka shku rinia të e këqyrë të e mojtë. Po mu më dhimën pleqtë e plakat shumë. Edhe mu më dhimën shumë plakat. Shaip. Fal. Ku është ai djali tjetër? Që të ke vëllai, po nuk di ka shkoj. Si s'tar vjen? Pse çka po të vyn ai? Pse ai shumë i mirë. Ai po më kupton, po ma din hallin. A unë i keq a? Jo, jo, dhe ti i mirë, veç ai shumë i mirë, po më kupton jo, shumë. Jo, tharë Du po- me fol me tone. Më tharë mos po thu për mu, tharë që gruja me dhe ta pruni kafe, në tana t'i pruni. Jo, pe presën ato dhe të vjen. A në anë që tharë vjen, a edhe pak. Se dul, dul jashtë, dika, dika shkoj. Se dhe me të du me qa hall. Anë, anë. Se shumë bre i mirë ai. Anë, anë. Kupton shumë. Anë prete se vjen ai. Ju kom bo kore, bre bi. Jo, jo, nuk është kore heq. Ty shumë, shumë. Jo, më shfarti. E kena me detyr me u rujte, me u këqyre. Po qa me bo, edhe jo keni me ardhë vitet mija. Qa po, me bo? Po që më ymër vina. Ishallah, juve ble ju don dikush. Ishallah qëta fëmi tonë, që të vinë, në këtë botë nashta na dojnë, oh, sikur na që po ju dojna juve. Sa shtirë bre është me jetu qështu qysh kom jetu unë. Oj Loke, pije kafën kadal dale, se unë po shkoj pe thirri Blerimin. Hani, Masi e thirre ti. Pe presën. Se erdh pi pune po m'duket. Hajt po. Pije, pije kafe, pije. Po, po, që pe pi. Ah, Blerim, bre. Dukesh ma mirë, koke. Oh, Mësë që? Djali ma i mirë. Mësë që? Djali jem, ma i mirë, ah. o zoti Që së veti për ty, pore, kjo ko Blerimi. O, shi që se mirë dhe, bre. Qysh je me shnet? O, vëlloj, ma si erdhe ti, shumë mirë jam. A, se ti po që mu më kin afër gjithmonë. Ti po më kupton, po ma din hallin, dertin. O, bre, Blerim, qa më ka konë sot? Çka të ka gjetë, bre, i smuta, po të dhem kona. O, jo, bre, jo. O, zot, ma keq, se më ka konë mu sot, kurkuj s'i ka konë. Shka bo, bre, inxhe? Ke, bre, djali i Prishtinës, edhe, tha e ki dhe do dukat. Po? I thash, nuk kam, s'kam, boll i thash. Mytëm se s'kam. Kur e pash se më bërtitke shumë, m'u dasht m'i kallzu, ku e kam. A të bërtitke? A më bërtitke, valla. Të i bon presion nënës? Tha ti më bone hor, po i thu kojshive s'kam me hongër, s'kam me pi, s'kam ilaçe. Ka bërtit valloj, sa s'më ka mshu. Ja të mshon. Shka s'ka sa, ta mor dukatin? Po vallohi, mashtroi, më tha, ko me ta ndreqë shpi, ko me të ble dru, mjell, qështu më tha, edhe ko me të marrë në Prishtinë banesë. Nashta të merr, bre? Oh, ku, ku, bre, për mu, po jo, bre, po s'më ka marrë dhe i sot, veç edhe ka marrë Krejt dukatin tashti, krejt mrema ka marrë ata dukat. O, be, Blerim, po tutna, se ko me dek uni, s'ko me pos buk me hongër. Jo, bre, inxhe, për buk nuk t'lona me dekna, unë të kom thonë. Oh, Këtë gajle heke ti. Që kë kija shpia, dy tra burra i kem nërmjet. Që të vjen hanë buk ti, pin çaj, shka të kish nevoj. Që kë kam edhe vllavin, ky vjen të kqyr kanjëherë. Shka të kish nevoj ti mo gajle mos e ki për kurgjë hiç. Unë e vit, unë e vit që je s'ki, po do më thonë të kërkosh që të këqyr, unë e vit marr kur duna me hongër buk. Qashtu? Thirri. Shaip me shku me marr, Po, po. me këqyr, sa herë t'kish nevojë. Për bukë s'keme pas gajle kurr. Te mjeki çojmë sot mujm, ilaçet blejmë, për dukat s'po kam çka i bëj. Oh, po ju bëj bre kahre juve. Jo bre nuk na ke bo kahre, O, mos ta nin ty. Vallahi, po, i ko bo kahre. Se me bo qaj djalë, mos muj nune sot të marr e të bi që tu në shtëpi tem. E jeton me neve se shka na ba kahre be ti sa han ditë. Vallahi, jo, mici në qyqja rrem. Shpi kim, ven kim, te na që tu kemi nejt, po O, z- do të m'ja bo diqysh me fol me, me, me djalë tonin, po s'm pe takoj unë ato. Me të marrë kretun e që tu me të pru. Po tani ma kish gjitë naj faj, kish thonë pe merë nonën sherri dukatit, e m'ja ka pja merë pasunin. Që ata po tutna, po ma ngjet naj naj bish, naj faj, naj. S'po di pak është ti. Po ti sot mujsh, këtu hajde. Ndreke, nakshamen, sabaje, hajde, haje, pe, mos tanin, si në shpitone. Vetë qatë gjomë që s'po guzej me të marrë, qatë gjomë bënë në shpitone atje. Deri sa t'ja bojmë diqysh se mujsha ka me të marrë krejt në shpitem. O, mora Allah, Zoti ju rujt. Amin, Zoti faleminderit është edhe ty. shpërbleft. Faleminderit shumë për juve. Mos tanin, s'ki pse më na falenderu. U bon ftof pak, apo him pak mrena në zejhom atje, tani të qejmë të shtëpia Vallahi, jote. po, se u mërdhina. Hajde të qejmë pak mrena, një më i shajep, him të na pushojmë pak, tani të qujmë edhe të shtëpia. Dokotin nuk të ka vy ashtu kur gjohës, mos ta mos e bëgojmë. Sa për boke kështu, unë e ti kry. Hajde, Inxhe, ka dole. Kisha moj gjithë natën e me flajt këtë, po, po tutna na bakohre, djali. Kisha nejt me gjithë qef, po vallahi, edhe unë po tutna. Ani Na Luke. juve po ju bëj kore. Kismet ke marrë me të kqyr shajp me koll zjarmin atje, çu ka Me dole. krejt e këqyri. Natën e mirë, Inxhe. Hajde, Blerim, Zoti të natën rujt. e mirë. Na ki për mas Zoti gjithmonë. është beqat. Ruj su ka dëllë. Ka dalë se po, çashtu be shajp, kujdes. Dora, naj. Oh, ha, Kujdes o shajp. Po, po, asu. Natën e mirë, Luke. natën e mirë. Edhe Luke, nuk duhet mi kesh djemë të tu. Po bre, shaj pas për kishi bre, po veç po kallzoj drejt. Po s'duhet me kallzu, ti çka bën në shpitone. Unë po s'ty të kum ni. Ty kesh djemë të tu.